Në Australi ka hyrë në fuqi ligji për të drejtën e shkëputjes që lehtëson qytetarët nga një detyrim i pashkruar. Rregulli i ri u mundëson punonjësve që të injorojnë komunikimet jashtë orarit të punës pa frikën se do të ndëshkohen nga shefat e tyre. Një sondazh i publikuar në vitin 2023 vlersonte se australianët punonin mesatarisht 281 orë shtesë të papaguara në vit. Më shumë se 20 shtete, kryesisht në Europë dhe Amerikën Latine, kanë vënë në zbatim rregulla të ngjashme. Megjithatë, ligji në fjalë nuk ndalon punëdhënësit që të kontaktojnë punonjësit jashtë orarit zyrtar, por këta të fundit kanë të drejtë të mos përgjigjen. Në rast se ka shkelje, entë regulatori kushteve të punës në Australi mund të ndëshkojë punonjësit me 19.000 dollar gjob, ndërsa punëdhënësit me 94.000 dollar. Sindikatat për mbrojtjen e punonjësve kanë përshëndetur dhe mirëpritur ligjin në fjalë.